Po le, të pjesa e kuj si ka kuptu. I don't know. A dojnë? Jazmin e më tha, duket sikur ti ke pëlqen për Beniten. Thash. A di pse arsyeja? Si e ke këshyr tha atë natë kur ka bërë kërcimin? Ju veç, ju veç. Klodi, come on, ty sytë shkujnë. Ha? Unë të thash. O pasha zotin keni me mshti mos më marrë në asnjë anën hiq as mos më fol. Masu jeni. No, ej. Edhe çka të tha tjetër? Unë me ta kapë pse kam problem. Që i thash, po, ajme mos. Mu përderisa nuk më kërkon falje për atë fjalë që ke thonë mu. Që të kam nejtë afër në çdo moment vështirë që ke pas. This was për një me u kom pak e tepër. Normal mëre. Të kisha pështy në fytyrë. Hej. Hajde thot njërin. No. Mu e di që pëse, edhe ajo ka një natë. Ka një natë të mbledhun. Unë i kam ba demek që po më pëlqen mua ajo kur. Unë e thjesht i kam nxjerrë lojën e vet. No, po edhe ajo për lojën që ka dashur me ba, ka pranu vetë që i ka dalë keq asaj e mirë mu. Aty nuk e di, ndoshta kam dalë unë e keq. Ama unë s'asht që kam hin në mes. Mu Benita ka shti në mes. Se ka dashur me kriju. A din se mu s'ma nin hiq për qatë pjesë, unë s'e marrë këtu me fol për raportin tonë me Benitën. Qa ke mëre ti? Thjesht s'po ma nin. Po, as mu s'ma nin se ajo ka mbaru, thjesht isha tu ta shpjegu më fal. Sot me aruja, se... pa, s'pa nas me fol tash. Po, zama. Mos fal. Le pse boll mirë e dini që s'më pëlqen Benita, veç keni që kot. Në unë unë gjithmonë ta kum majt krajnë e kum thonë s'i pëlqen, po dikur më ke bu edhe vetë me dyshu. I'm telling you. Pasha zotin. Unë kot nuk të pyta, se unë unë nuk dal për kokrën e qefit thu se jam xheloza, na i san thu se jam mu më ka ardhë shumë inat me hap qatë bisedë. No, thjesht, seriozisht ka herë, tash e kam kuptuar realisht që këto ironia nuk kuptohet në shumë qasje, në shumë, s'e di, crazy më duket. Në çdo gjë që thua, merret për bazë si e vërteta. You have to be sa ma... Jo, edhe me Lundrimin e folëm ma herët, duhet me i cek senet shumë ma mirë, se ka herë, me të vërtet po... Please, I... Çka? Të kallzoj dikur. Uf, u. No, ama... Be smart, yeah. Okay? Për çka be smart? Don't... Menoj sena gjithmonë në sytë dikujt tjetër, për shembull. Mos meno qysh veç çka ndjen ti, po meno edhe pak E çka të tha Jasmine për mu? A ke pas si të këshyrë? Duket të është të diçka. E shef si të shef ajo? Thot ti jep shpresa. Më qysh mu me dhënë shpresa, kur ti e para që ke thonë lidhje këtu mrena s'ban? Ku ta dhashën në shpresën? Fiks. Edhe s'baj për një me kom. Edhe ban I would never. Edhe ban mirë. Never. Me mu nesër mas nesër. Për çka që nesër mu do me më pyt mu edhe dy vjet mas me më pyt me ma përmend mu emrin a. Never. Unë e kam përjetu i herë edhe I don't want that again. It's E, unë kurrë s'e kisha ba, do më thonë, nasti rrethon. Nuk e kom provu, po thjesht as du me provu kurrë. Ja, mu thjesht seriozisht të mbje inat që për shembull krijon një këtu je mrena 24/7 normal që krijon raporte e si të rish me i vajzë e ke për çift, si të rish me i djalë të pëlqen, I don't get it. No, është Shill, merre ma lehtë. është pak edhe puna mentalitetit. Unë e di, unë kështu, unë e di shumë mirë që personaliteti jem është flirtues, si person. Këta e di. Mo besom unë shumë jam mundu me blloku atë pjesë. S'e di. Tash unë që baj lojna me ty sepse e di që ndoshta ti më ke pak qef. Ne jena ty luj, ti mos me dash ti e para që më thunë no. A kupton? Po qysh... Ama unë s'ndryshoj, më vjen keq. Unë kështu jam. Për deri sa unë. Po ti, qyre, a mendon që ki bo naj sen gabim deri sot? Jo. E pse me ndryshu? Come on, baby. Kushtrim na dul fytyra e vërtetë. Ama ti më the? Bolla, kena majtë. Po. Plot. Më fal, çka të thash? Ti the duna me ndryshu raport. No, I'm not changing it. My Luna, no, I would never. E mu të është që më rrihet me ty. E ti ndan gjanat, secili ndan gjanat e veta. Edhe na. Që manipulimi. Për Klod, kë toni më bëj kë. Ah, no, no, kur të thë doj senet, ajo është manipulimi po. Në nda senet. Unë që vetë ti të tham, këshër lojen, ndaj gjanat, aja manipulim. Jo, me për dashtë të manipulu, kisha vazhdu lojën, s'ta kisha thonë hiç atë gjanë. He's telling everyone, mëse mos në Eliona. Mos? Mos lene Eliona. Mëse mos në O, ai ka qef me ja hup topin tjerëve për me përfitu për veten, po s'ka me pas atë kënaqësi kurrë. E me mu jo që jo. Mu më thot fallc. Unë s'po du më përsërit veç një herë, të kom thonë dje diçka dhe maj. No, no, s'kena nevojë më. Dje, par dje, çka do që kom fol deri sot, unë e maj ato, se nuk është që kom fol naj sen gabim, thjesht në momentin që Lavinoti më ka kallëzu, jam kon pak ua, a din i thash gjermanisht, i thash ich bin so ein Opfer, i bjen, a din i bjen, qysh pi bjen, shqip nuk, s'po di që me ta përkthy. Diqysh si I'm so dumb, a din, qashtu në qatë mënyrë, edhe i thash paramenu, se unë e thajsha o Zot, paramenu, qysh mundet me ra që kjo? Për ty? Qysh mundet me ra? Të me këti përfshi është me dikan që. Come on, no. Po e që aty më ka ardhë pak i nati, pse me më lo me ardhë në dej atë pikë, po. Une? Po. Po ti tani prap thojsha dhe there was nothing wrong. Si. Money, money, money. Se po qesh? Se po më knohet. Ha? Se po më knohet. Po qa? Po më knohet. Qysh vazhdon be që kjo këngë? Si. Edhe vetë ti bo çka dush, thjesht sqarohu para Ha? se. E, do të parë që të të blarë ma më Qa? Do të kjo, ka mos një? Kush? Po tani, mëre mëre? Po më lyp fjorë tje. Ti i me që je mjaftueshëm, mëno për veten, për veten, për veten, okej? Edhe sqarohu mjaftueshëm me njerëz që ki më sqaruar. Vazhdo. Njerëz që? Sqarohu para se me marrë, për shembull, nëse ti vendos diçka, më dush më sqaru për para, e din ti, e masnej ti veç vazhdo edhe mëno për veten. Normal. Yes. A e kryta? Do mul. Jo, se ta telefon. Qisht. Merë pak që di kur e the. Kush? Babi. Ti, Kur thash çka? para. A ke vapin? Po. Fojnë e kjedhë pak ti që ke shku ma lartë. Vetë ke shku pak ma larg. Qysh për me? Me mendime. Sipas meje. Ja, unë që ata të thash dje për ndina pak fajtuar, po apet kthejna tham I did nothing wrong, I just. As you should. Jo, besë ne së I just, për një me ka herë edhe që të probleme të pas gjithë, unë e bëj pyetje shumë. Ai nuk e di, do të thonë, për gjithë shka, tu me di gjithë shka. Ka herë është ma mirë, të shu që të më thonë, ka herë është ma mirë, e, me jo. A dhe chill. Ama kështu, kam pas thënë që qysh, fe ku qysh kur, unë kur e kam kuptu që kam fillu me t'i bo ato biseda. I told you, të kam thënë, do i se unë jam mundu me të dhonë. Si jam dhe. Klodi, të lutem kontrolloje mikrofonin. Te. It's okay. No. Ka njënë unë pak s'ke dosht me marrë vesh. Hm? Pak s'ke dosht me marrë vesh. A, po ajo. Unë një herë kum dish me zbulu vetë, unë të kallzova, unë në qatë në momentin që e kum, ja kum nis, e mas nej, rofa vetë, edhe, Banor, të gjithë në dhomën e ndarjes. Po gjithmonë të kam thënë se di. Ja, mo, unë, A se vazhdojmë më I just don't understand pse po thu i ki fajet vetë. Është shumë normale që ki qef me ditë. No, jo, është shumë rregull ajo pjesë, s'pas më prapa ti ke bë mirë. No, don't say this again. No. Është në rregull. Për ty e kam. Ai beson.